Akademia e futbolit luftetari ka hedhur një hap të mbar në ndeshjen hapse të kampionatit të kategorisë të dytë, duke fituar në fushën pritse të Labëris në Nart me rezultatin 1-2 me gola të shënuar nga Pula dhe Santos. Ekipi Gjirokastrit kishte mirë përgatitur takimin dhe udhëtoi me synimin e vetëm për të marrë 3 pikët në fushën e vështirë të Labëris. Administratori Fotis Kristidi e konsideron si mbarësi fitoren e parë në këtë sezon. Dhe filluam ndeshjen dhe kampionatin me këmbë të mbar. Ekipi e kishte vlerësuar jashtëzakonisht shumë ekipin e Labëris, pasi është një nga pretendentët edhe një nga rivalet tanë kryesor për gjetjen e kategorinë e parë. Ishte një ndeshje luftuar, një ndeshje të cilën djemtarë e realizuan sipas mënyrës edhe e stërvitjes së dur që është zhvilluar gjatë gjithë javës edhe sipas kërkesave të trajnerit. Besoj se kemi bërë një paraqitje shumë të mirë. Kuptohet që mund të kishim një rezultat edhe më ndryshe edhe më tepër gola, megjithatë loja që është shumë e kënaqshme dhe na jep dëshirë edhe na jep shpresë që në të ardhme të përforcohemi më mirë edhe duke patur parasysh që djemtë për herë të parë kanë bërë një 90 minutë të gjithë bashkë, pasi siç e dim që 3-4 lojtarë të formacionit bazë janë afruar vetëm javën e fundit kampionatit dhe nuk e kanë pasur akoma mundësinë që të ingranohen sa duhet me grupin. Megjithatë, në javët e ardhme besoj se ekipi do vazhdojë dhe do ngrihet më tepër nga ana sportive. Sfida e radhës për Akademinë e Futbollit Luftëtari është ajo e ditës së diel kundër ekipit të Delvinës. Lojtarët dhe stafi kanë lënë pas shijen e fitores për të mos rënë në vetkënaqësi dhe kanë nisur përgatitjen për këtë ndeshje që nuk është e lehtë, pasi delvinjotët kanë krijuar një ekip me pretendime. Shpresojmë që të bëjmë një lojë të bukur siç luajtëm me Labërin dhe kjo lojë e bukur të konkretizohet edhe me gola dhe me rezultat që padyshim për ne duhet të jetë fitoria për të arritur dhe për të qenë gjithmonë në krye të klasifikimit dhe të jemi gjithmonë të parët për të arritur objektivin tonë i cili është ngritja në kategorinë e parë. Grupi patjetër të tjera takime dhe rezultate interesante. Si vjet, ekipi Gjirokastrit synon të dalë në kategorinë e parë dhe për këtë është formatuar një ekip dhe staf me lojtarë që kanë formatin për të përmbushur këtë objektiv madhor.